Përshëndetje shikues të nderuar, ja ku takuam sërish me një puntat tjetër për të folur mbi librat. Këtë herë për serinë për fëmijë, e cila titullohet Koni dhe Maxi. Në fakt është një nga serit më të shitura, apo si të shuhet ndryshe bestseller. Për të folur diçka më tepër rreth kësaj serie, ne kemi të ftuar redaktore në shtëpisë botuese Alba, Sevi Lami Agolli. Sevi, mirëse erdhe. Mirëse u gjeta. Në fakt është një seri, le të themi, që ka shumë kopje. Shumë tituj librash. Tituj librash. Dhe donim të dinim diçka më specifike se çfarë bën më të veçantë këtë seri. Sa ka arritur numri i tyre deri më tani? Numri i tyre. Kjo është një seri shumë e pëlqyer, është një seri gjermane, e përkthyer me mjaft mishtri në gjuhën shqipe, ka ardhur mjaft bukur në gjuhën shqipe. Ajo që e bën më të shitur ose më të kërkuar ose më të pëlqyer për fëmijët, por jo vetëm, e bën grup moshat që u drejtohet kjo seri. Nga vetë titulli Koni dhe Maxi, që janë një djalë dhe një vajzë, dy shokë të ngushtë, por që pas tyre ka dhe shokë të tjerë, miqtë të tjerë të tyre, veprojnë në jetën e përditshme. Ajo që e bën më të pëlqyer është sepse u drejtohet të gjithë fëmijëve, nga mosha 3 vjeç deri në 18 vjeç. Ashtu siç rriten fëmijët, edhe Koni dhe Maxi rriten. Janë... Pra do të thotë që për çdo grup mosh, le të themi, ka një libër i cili mund të përshtatet për ta? Çdo fëmijë gjen veten te kjo seri. Titujt e kësaj serie sot kanë arritur shifrën 38, pra janë 38 tituj të rinj, që flasin për problemet e ndryshme që kalojnë fëmijët që nga 3 vjeç, do të thonë kur hedhin hapat e parë, mësojnë biçikletën, fillojnë të gatuajnë me prindrit, të bëjnë pica, mësojnë notin, fitojnë medalje të arta, ju bëjnë dhëmbët e qumshtit etj. Pastaj 9 deri në 12 vjeç me problemet e tyre të paraadoleshencës, deri në 17-18 vjeç me problemet e tyre të moshës. Ajo që duhet të theksoj është se kjo është një seri me tema mjaft aktuale nga jeta e përditshme. Madje trajtojnë edhe probleme të tilla si bulizmi në shkolla, në klasa, si problemet e zëngat me familjen, me njëri tjetrin, përplasjet me mësuesit, me prindrit. Por dua të theksoj fort se kjo seri, mënyra se si i zgjidhin këto të rinj, këto fëmijë, këto probleme, këto konflikte, këto përplasje, përcjell një mesazh shumë të bukur, përcjell edukat, përcjell një bashkëpunim shumë të ngushtë që ata kanë me njëri tjetrin, me prindrit, me mësuesit, me të gjithë miqtë rreth rrotull tyre. E veçanta gjithashtu qëndron edhe në faktin që edhe 18 vjeçarët mund të lexojnë prej kësaj serie. Çfarë konkretisht? Pikërisht, ashtu si që thash edhe në fillim, kjo seri rritet bashkë me rritjen e fëmijëve. Edhe 16-17 vjeçarët, 18 vjeçarët kanë librat e tyre, për shembull, këtu kemi disa tituj që po përmend për këtë grup moshë, është Koni, Filipi dhe Supervajsa. Është një libër shumë i bukur, janë pëlqimet e para të kësaj grup moshe. Koni, Billy dhe Banda e Vajzave, ky është ai libër që përmendet që trajton dhe bulizmin në përshkolla. Një libër tjetër për këtë grup moshë është Koni dhe Shoqëria. Këtu trajtohen edhe problemet që mund të kenë fëmijët me njëri tjetrin, domethënë këtu janë në gjimnaz, janë adoleshent dhe kanë ato përplasje me njëri tjetrin, me mësuesit, mospëlqimet e tyre, kontradiktat, por që janë të zgjidhura ose zgjidhen në mënyrë mjaft edukative nga këta të rinj. Janë edhe dy titull për moshë akoma më të madhe, mbi 16 vjeç, që është Jeta, Dashuria dhe gjithçka tjetër, Vera ime pa të dashur, që trajton probleme mjaft aktuale të kësaj grup moshe. Në njërin nga këto libra, Koni, pra personazhi kryesor, që është dhe vajzë, feston 15 vjetorin e lindjes dhe pret që të ndodhë diçka e madhe. Kështu kishte dëgjuar që diçka e madhe në jetën e saj do të ndodhte. Dhe ishte në pritje të kësaj diçka e madhe. Mirë po, nuk dua të zbuloj më shumë nga ky libër, dua të tregoj vetëm fundin që kjo diçka e madhe vjen së brendshmi, nuk vjen së jashtmi. Dhe koni pra këtë... Pra nuk e gjejmë le të themi le të gatshme. Pikërisht, ashtu e kishte dëgjuar dhe ashtu priste që ti ndodhte diçka e madhe do i ditë përpara sepse ishte 15 vjeç tani dhe kur janë adoleshentët kur fitojnë 15 vjetorin, presin që diçka e madhe të ndodh. Por kupton që ajo diçka e madhe vjen dal nga dal ditë për ditë dhe vjen së brendshmi, jo së jashtmi. Pastaj është dhe titulli tjetër më i fundit, Vera ime pa të dashur, që u dedikohet të rinjve, që është për moshën 16-17-18, që trajton ato ndjenjat e para, dashuritë e para që fillojnë te kjo grup mosh. Dhe në një moment Koni djalin që pëlqente e ka larg, shoh që të shkojnë me pushime jashtë shtetit, të gjyshit e tyre dhe ndjet vetëm. Mirë, po si mund ta kaloj një verë vetëm, kur prindrit janë në punë, kur miqtë
shokët e saj janë larg, kur i dashuri që përqen ndaj shumë është në studime në Amerikë, dhe ajo gjen një zgjidhje mjaft të bukur, fillon të punojë më orë të kufizuara dhe mbush shkollën e saj me një veprimtari që e pëlqen të shumë. Këto janë libra mjaft edukativ, duhet të theksoj fort këtë, qoftë për fëmijë 3 vjeç, 9 deri në 12 vjeç dhe qoftë për adoleshent. Se vi diçka për ata që janë të interesuar dhe tashmë e kanë nisur këtë seri ta lexojnë. A do të ketë vazhdimsi le të themi botime të tjera? Duke nisur nga kërkesat e shumta qoftë prindërve, qoftë fëmijëve, kjo seri do ketë vazhdimsi, për shkak sepse trajton probleme aktuale. Unë dua të theksoj këtu edhe një libër që sapo ka dalë, Koni nuk ka më frikë nga virusi, domethënë po ta shohim edhe nga titulli, kjo është një libër mjaft aktual, është shkruar pikërisht në kohën kur gjithë botën e pushtoi pandemia, domethënë korona, virusi korona, dhe kjo drejtohet lexuesit të vogël mbi 3 vjeç, dhe këtu Koni, personazhi kryesor se kemi edhe Maxin, Koni ndjet shumë keq, nuk përqafon dot shoqet, që nuk përqafon dot gjyshrit, që është izoluar në shtëpi. Mirë po... Le të themi është një lloj guide informacioni me të cilën ne mund të informojmë të vegjëlit tanë. Të vegjëlit, por edhe prindrit. Edhe prindrit, domethënë jep një udhëzues se si mund të kalojmë këtë pandemi, se si të mos kemi frikë, se si me pak kujdes dhe duke ruajtur distancën ne mund ta përballojmë këtë pandemi. Është një këshill ose një udhëzues psikologjik për fëmijët dhe prindrit se si duhet ta kalojmë këtë pandemi pa u stresuar, pa me mjaft durim dhe me shumë përkujdes. Për... E gjitha kjo do kaloj, e gjitha kjo po ndodh në gjithë botën, kështu që edhe ne gjithë të tjerë do ta kalojmë këtë pandemi. Botim interesant se vi për ta mbyllur këtë bisedë, ne ju kujtojmë të gjithë lexuesve që këto libra dhe këtë seri mund ta gjenë me zbritje tashmë në shpinë botuese Albas, sigurisht që mund të shërbejnë si dhurata për fund vit për fëmijët tuaj. Ne ju lëmë takim në një puntat tjetër për të folur sërish për librat, për këtë pasuri e cila është kaq e rëndësishme për të gjithë ne. Shihemi në një puntat tjetër. Faleminderit.